Senhor pelo tema. Tire sot të gjithë qytetarët ju drejtohen në qendrave votimi të qetë, të bindur për atë që duan të realizojnë nëpërmjet votës tyre. Vota e qytetarëve është një votë e shejtë, është një votë që për hir të vërtetës do të japin mundësinë dhe shansin të gjithë trive dhe trejave, të gjithë qytetarëve që nëpërmjet verdiktit të tyre të çojmë Shqipërinë sot më shumë sot drejt Europës. Unë uroj suksese të gjithë kandidatëve, sidomos kandidatëve të SRI-s, siç ndodh gjithmonë, kështu që jam e bindur që fitoria do të jetë e pa tjetërshtueshme për LSI. Faleminderit. Faleminderit.